Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Rikthehet në krye të Këshillit Gjyqësor në Maqedoninë e Veriut Vesna Dameva. Pas një shqyrtimi 3 orësh të këtij akt vendimi, Këshilli Gjyqësor thirrë seancë urgjente në të cilën kryetari në detyrë Sasho Gjorgjev dha dorëheqje. Me rimarrjen zyrtarisht të detyrës, Dameva shpreson që ky vendim do të jetë fillimi i kthimit të besimit të qytetarëve në gjyqësor. Rabota i si të zalosh bi kjo stanat deklarativni, ako pravdata e ne e vidljiva, i ako građanite ne može da ja počtuvat pravdata. Ja sum za vistinata, bez ogled koja kažuva. Ja sum za pravdata, bez razlika za kogo je i protiv kogo je. Puna dhe angazhime tona do të ngelin deklarative, nëse drejtësia është e padukshme dhe qytetarët nuk mund ta respektojnë drejtësin. Unë jam për të vërtetën, pa dallim kush e thot, unë jam për drejtësim, pa dallim për kë është dhe kundër kujt është. Vendimi erdhi pas akt vendimi të gjykatës administrative, ku thuaj se shkarkimi i saj më 4 maj 2023 ishte jo ligjor dhe në shkeljet e procedurave. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Britania e Madhe premton ndim për zgjerimin e njohjeve të Kosovës. Një vizitë të parë për këtë fillim viti, ministri i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar David Cameron takon krerët më të lartë të shtetit në Kosovë dhe konfirmon angazhimin për të mbështetur dhe në të ardhmen shtetin më të ri në Ballkan. Në një konferencë përshtyp me homologun kosovare Donika Gërvalla, David Cameron theksoi rëndësinë e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. We are a huge supporter of Kosovo's independence, Kosovo's sovereignty. And Kosovo is right to be recognized by others as a full sovereign country and member of the family of nations. Ne jemi mbështetës të mëdhenjtë të pavarësisë Kosovës, të suverenitetit Kosovës dhe të së drejtës Kosovës për të njohur nga të tjerët. Mendoj që njëra prej gjërave që e dëgjova e që është shumë e rëndësishme është rëndësia e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor në përgjithësi. Kjo është diçka në të cilën po investon Britania e Madhe. Është diçka tepër e rëndësishme për interesin ton kombëtar. Ministri i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar kujtoi se kjo kohë, që po karakterizohet me konflikte të mëdha, bën që Britania të jetë sa më përkrahasë ndaj miqve të saj. And I think the discussions we've had actually fit into a wider pattern, which is, as we see in the news today, we live in a world of great insecurity, great instability, a world of great conflict, and it's a time when countries like Britain should be supporting our friends. Mendoj që diskutimet që i patëm e përkrajnë një strukturë më të përgjithshme, pasi, sikurse shikojmë sot në përlajme, jetojmë në një botë me pasiguri të mëdha, me konflikte të mëdha dhe me një periudhë ku shtetet si dhe Britania duhet i përkrajnë miqtan dhe të punojmë për sa afërmi me aleancat tona. Pra ajo që po bëjmë në Kosovë është pjesë e një strukture më të gjerë. Cameron zhvilloi një takim në Prishtinë si me presidentin e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani, ashtu dhe me kryeministrin Albin Kurti. Ndërsa ministri i jashtëm i Kosovës në konferencën e përbashkët me ministrin e jashtëm të Britanisë së Madhe vlerësoi rëndësinë që ka uniteti në Europë për të patur rezultate. Donika Gërvalla deklaroi se Perëndimi ka qenë gjithnjë i suksesshëm kur ka pasur qëndrim të qartë dhe kur ka vepruar me vendosmëri. Ekziston një konsensus i fuqishëm shoqëror me një përkrahje mbi 90% për integrimin në strukturat euroatlantike. Ballkani dhe Evropa, pra Perëndimi, ka nevojë për një strategji të re, pasi ajo e vjetra është duke perënduar. Pyetja qendrore në shumë pjesë të botës, por sidomos këtu, për shkak të gjeografisë në kuadër të NATO-s, do të jetë se kush është me Perëndimin dhe kush jo. Donika Gërvalla falenderoi Cameron për mbështetjen e vazhdueshme që Britania po jep Kosovës edhe me shtimin e pranisë të trupave të saj. E falenderova Lordin Cameron për mbështetjen e vazhdueshme në procesin e antarësimit në Këshillin e Evropës. Mbretëria e Bashkuar për Kosovën është partner të jetë i rëndësishëm brenda NATO-s, pra aty ku Kosova e shek veten pjesë të synimeve strategjike dhe përcaktimeve parimore të kësaj organizate. Gjykata e posaçme apelit për korrupsion dhe krimin organizuar në Shqipëri lë në fuqi vendimin për sekuestrin e celularit të Monika Kryemadhit. Apeli erdhi pas kërkesës së Kryemadhit për të hequr masën e sekuestros dhe kthimin e sendeve të sekuestruara. Kryemadhi deri më sot ka pretenduar se vendimi për bllokimin e celularit ka ardhur për shkak të hetimeve të nisura mbi inceneratorët dhe denoncimeve të kësaj force politike mbi këtë afërt të dyshuar. Bota. Kërcënimet për bomba detyrojnë dhomat të përfaqësuesve në pushtetet të ndryshme amerikane të evakuohen. Zyrtarë lokale raportuan për kërcënime në Connecticut, Georgia, Kentucky, Michigan, Mississippi dhe Montana. Policia kontrolloi ndërtesat dhe nuk raportoi se ka gjetur ndonjë eksploziv apo pajisje të dyshim deri të mërkurën pasdite.
Departamenti i Sigurisë Publike në Mississippi tha se kërcënimi u sqarua se ishte mashtrim. Departamenti i Shërbimeve të Përgjithshme të Administratës në Montana tha se kërcënimi ishte i pabazë dhe se dhoma e përfaqësuesve e shtetit ishte rihapur për publikun, ndërsa guvernatori i Kentuckit, Andy Beshear, tha në një deklaratë se të gjithë ishin të sigurt dhe se Kapitoli i shtetit ishte evakuuar ndërsa policia po jetonte, ndërsa policia e shtetit të Michiganit tha se dhoma e përfaqësuesve do të qëndrojë mbyllur për të treguar kujdes të shtuar pas një kërcënimi për bombë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.